Mas mudou de avião, poxa, que vai. Partitë opozitare vendosëm kryesit e grave të partive vendosëm që tonin në mbrojtje të drejtësisë, në mbrojtje të donikës, si një nanë, si një grua e cila e jep maksimumin në mbrojtje të sovranitetit të vendit. Andaj e bëjmë apel të gjitha grave deputete, po dhe deputetëve tjerë që të përkrajnë, sepse ky vendim është një vendim, ne mendojmë që është një vendim politik. Andaj duke parë pozitën e gruas edhe të vajzës në Kosovë, në qasjen politik, mendoj që kjo qeveri është ka veprën edhe është ka jep urna që të arrestuan gratë, që të demotivuan tjerët për më marrë me politikë. Po për kundrazi, ne do të shpeshtojmë aktivitetet e tona, do të arrisim aktivitetin politik edhe do të bëjmë thirrje të gjitha vajzave dhe grave që të bëhen pjesë e politikës, se vetëm kur janë mbrana mund të ndryshojnë gjanat. Ne jemi në mbrojtje të donikës edhe të gjithë deputetëve të tjerë. Mendojmë që vendimi është krejtësisht politik dhe ne s'do të ndalemi. Andaj sot mendojmë që ta organizojmë një marsh paqësor, i bëjmë thirrje edhe grupeve të grave deputete të partive tjera që të na bashkohen këtu. Zonja Kadriua, mendoni që edhe çka është dashur që tras presidenti në bazë pas jush?
Gjitha veprimet që janë kry brenda kuvendit të Kosovës, dhe gjitha ato veprime që janë bërë janë veprime politike në të cilat lejohet që të veprojnë deputetët në ndarjen e marrëveshjeve të damshme. Presidentja së paku moralisht është dashur të delë në përkrahje të deputetës dhe sot është dashur të pranojë në takim në mënyrë që ne të shprehim shqetësimet e tona për arrestimet politike që kanë ndodhur pikërisht dje ndaj deputetës, po edhe bastisës shtëpive të deputetëve edhe Albolenës, po edhe Albin Kurtit. Cila do t'jenë hapat? Hapat e më të tjeshme, sot është kjo një simbolik, kemi qenë një grup grave të shqetësuara, hapat e tjerë do të vendosin nga partitë politike dhe do të informojnë me kohë se cilat do të jenë veprimet e ardhshme të opozitës së bashkuar. Çka nëse dënohet me 10 vite burgim dëni krah, siç është parashikuar nga gjykata? Po mirë kishte qenë se qeveria me umarë dhe me krime që në kryu e dini në gjykatat e Kosovës ka mbi 500.000 lanë të grumbulluar dhe është shumë e çuditshme që prioritet për jepet rastet të deputetëve të cilët në fakt as kanë cenu, as është lëndu dikush, po edhe s'ka të vdekur. Si mundet të gjykohet dikush dhe të dënohet me 10 vite burg, ndërsa ju e dini se o vjedh dhoma e dëshmive dhe sot e kësaj dite ne nuk kemi asnjë fakt, asnjë të akuzuar, ku brenda policisë së Kosovës vjedhen dëshmit dhe sot s'kemi të akuzuar dhe qeveria duhet i përcaktoj prioritetet me cila rastet të marrit e jo prioritet i ketë rastet e deputetëve. Veprimet që i ka bërë deputetja Kadar Bujupi, si dhe deputetet të tjerë, kanë qenë në funksion të detyrës e tyre si deputet dhe janë zhvilluar brenda kuvendit të Kosovës. Për të bërë një ndjekje të tillë, fillimisht duhet t'i merret imuniteti secilit deputet, gjë që nuk ka një kërkesë të tillë, me sa të paktën e dim ne, dhe asnjëherë as Komisioni për verifikimin e mandateve, por as kuvendi nuk i ka shqyrtuar, nuk është njoftuar për kërkesat e tilla, prandaj çdo veprim që është marrë është politik dhe vetëm politik dhe nuk ka qëllim zbatimin e ligjit, por thjesht friksimin e opozitës e cila me ngulm po i kundërshton jetësimin e marrëveshjeve të cilat janë dëmshme, por kjo është edhe një inkurajim për ne që ne të vazhdojmë betejën tonë deri në tërheqjen nga këto marrëveshje. A ishin veprime ligjore? Veprimet e Donikës dhe tjerëve janë veprime politike. Çka politike se s'po kuptoj. Të cilat vjen dash me ligje. Janë veprime politike. Apo i kontestoni sistemin e drejtësisë, pasi dje o vendos që ka shkel ligjin dhe raporti fundit i progresit flet për ndërhyrje të ashpra të politikës në sistemin e drejtësisë. Unë nuk mund t'i shtoj asgjë më shumë asaj që thuhet në raportin e progresit, edhe pse kjo është përditshmëri me cilën ne ballafaqohemi. E veprimet e dhunshme dje ndaj institucioneve dhe policisë? Si konsideroni? Të gjitha veprimet që janë bërë janë thjesht politike. What